Bisedojmë me zotri Ymer Kadriun, aktualisht presidentin e klubit të mungjes Liria nga Shkupi. Ekip ky i cili pa më dyshi është ekipi më i suksesshëm në historikun e mungjes kur është në pyetje bota shqiptare. Zotri Ymer, viti 2018 së shpejti do të kalon. Jemi në fillim të nëntorit, kam betë edhe një muj e ca ditë të përfundon këtë vit. Këtë vit ishte mjaft i suksesshëm, si në aspektin organizativ, si në aspektin e rezultateve. Unë besoj se nëse vazhdohet me këta hapa dhe me këtë ritëm, Liria asnjëherë nuk ka qenë më afër të kthejnë famën dhe namin të cilën e gëzonte dikur vitet e 80-ta, kur nga radhët e kësaj skuadre dulën kampion olimpik, kampion evropian, kampion botëror e kështu me radhë. A do të na thoni se ju si president nga këndvështrimi juaj si shihni këtë vit? Po, sigurisht neve këtë vit 2018 që nga fillimi, domethënë unë jam kryetari i klubit Mungjes Liria në 10-or të vitit 2017, prej tani gati se 12 muaj. Vitit 2018 për neve si klubi Mungjes Liria për sukseset e tona, për pjesëmarrjet e mundësave tanë në arenën kombëtare dhe në arenën ndërkombëtare, do të shënohet si një vit shumë i suksesshëm. Vlen të cekim se prej vitit 1990, kur Shava Tërsena fiton titullin e kampionatit evropian në Poloni, po të kampion evropian prej atëherë deri sot, në një ciklus 12 mujorsh, klubi Mungjes Liria në vitin 2018, domethënë në këtë ciklus 12 mujorsh, ka arritur rezultate jashtëzakonisht të mëdha, rezultate të cilat janë për të përshëndetur dhe janë më së miri dhe më të mirë që 28 vjet më së miri. Janë arritur nga të rinjët e klubit, që do të thotë se armëria e një skuadre, kemi thonë me cindere, në varët nga të sigurisht, tani do t'i ceki krejt, tani Besira Lili, kampion balkanik, Recep Poçesta vendi tretë në kampionat balkanik, fillojmë Besira Lili në kampionatin evropian për kadet në Shkup, me vendi dytë, me ndërë argent, një sukses shumë i madh. Prej atë kemi edhe Fatih Veseli, cili në kampionatin botëror për pak ju shmang medaljes që do të arritë, të mirë po me vendin e 5 në botë, të më dhe është një sukses shumë i madhë, një sukses cili duhet përshëndetur. Ka në tjetër aspekti organizativ, po, vetëm me të rezultatës kemë bërë. Në Republikën e Maqedonisë jemi absolutisht për të mirët, fitojmë kupën e Maqedonisë, mirë po, vleme të cekim edhe një sen që është për të përshëndetur edhe mu personalisht si kryetari i klubit Mungjes Liria më ka dhe një gëzim të madhë se në kampionatin botëror për veteran ka klubi joni Mungjes Liria Ramadan Shabani fiton medaljen e argent, vendin e dytë në botë për veteran. Ajo medalje ka një simbolik shumë të mirë në të cilën të regohë se një veteran me 55 vjetë nuk asnjë nuk u ka largu nga mundja, ka qenë gjithmonë aktiv, edhe se edhe trener këtu, edhe ka ushtruar, edhe do më thoni të regonë në krytë botës, edhe ne, kur bom edhe të vjetër, jemi akoma të fortë të përgatitur, dhe gjithmonë jemi nga sportit edhe jemi për një suksese. Do më thoni, të arrijën gjithëto rezultate, gjithëto medalje, në një cikl 12 mujorsh, është angazhim jashtëzakonshëm, merita të mëdha kanë edhe trenerat, edhe shtafi drejtues i trenerëve të klubit Mungjes Liria, të cilët kanë dhënë kontribut jashtëzakonisht të madh, kanë dhënë një mund, një djersë, një sakrificë të madhe që namin e klubit Mungjes Liria që kemi pas përpara, para viteve 90-ta, ato medalja të mëdha olimpike, botërore, evropiane, ndal nga dalë, mirë, por këtë herë lem të cekin se kemi arritur suksese të mëdha në konkurrencën e kadeteve dhe juniorëve, të rinjve, mirë, por në ka ato e në armën, presim në vitet të arshëm, vitin 2019-2020. Unë e kom cek edhe për pare në misionet e juaja se ne do të kemi edhe pjesë marsh në lojrat olimpike në Tokio, për arsye se potenciali është këtu, përgjegjësia dhe serioziteti në punë është në nivel të caktuar, organizimi është shumë në nivel të madh dhe në nivel të mirë dhe gjatë këtyre
angazhimeve tona, që ne angazhohemi maksimalisht që ta kthejmë namin e Komelirisë. Unë si kryetar jam shumë i kënaqur nga organizimi i këtyre gjërave, meqense në qoftë se ne cekim këtu kushtet në cilët ne i kemi si e shifni këtë palesër të palesër e... Pashtë një pyetje, një objekt fantastik, një palesër sportive që rrava shëka, jo në Maqedoni, në të slasim, por edhe në Balkan, e më gjërë. Unë thonë me përgjithshmëri më të madhe se kjo është sala sportive më moderne për mundje në Evropë. Më e mira në Evropë, përse se i ka të gjithë kushtet një sale modeste për mundje, me po për një sukses ndërkombëtar, për një sport të suksesshëm, nuk janë të mjaftueshme vetëm sala edhe objektet, janë të kaktu edhe shumë faktor tjerë, elementar tjerë, të cilët ndikojnë në përparimin edhe në zhvillimin edhe arritjeve të rezultateve kulminative, dhe thonë të më kampion evropian edhe botëror edhe olimpikë. Ato janë ato arritje të cilat kërkojnë përkushtëri të madhe, kërkojnë një kushte jo vetëm të në salve, po duhet një sportist e dim shumë mirë se çfarë kushte kërkon, duhet mbështetje financiare, duhet mbështetje se neve këtu e bëjmë, pregaditim, e zotrojmë mirë, mirë po duhet me çunë deri te kampionati evropian. Ato ka edhe kushte tjera, ka haje, ka veshje, ka sende. Mirë, neve deri tani e kemi bo tonën, e kemi dhe maksimumin, rezultatet, veprat flasin, ja ku i keni kretë ato rezultatet. Tani ne jemi një klub i mundjes të cili gjendemi në kryeqytetin e Maqedonisë, jemi këtu në komunën Çajër, edhe rrethi këtu në të cilën ne jetojmë, këto rrethanat të cilën ne jetojmë këtu e kanë bërë që neve, edhe pse nuk jemi në ato vendet si kur i kanë në kushtet shtetet e përparuara sportive, si sot jemi një nacion, jemi një klub i mundjet të cilët luftojmë kundër një Turqie, luftojmë kundër një Rusie, luftojmë kundër një Gruzie, Armenie, këtë vendet të cilët kanë fonde jashtëzakonisht të mëdha në mundje, edhe ato shteti direkt furnizon dhe financon të gjitha aktivitetet e sportistëve. Me gjitha këto shtete, sot klubi mundjes Liria mund të themi se shtyhet në nivel të barabartë. Po, ashtu, unë isha partje në kampionat balkanik në Tiran, edhe ati kom bëdo analizë ashtu në vetë vete, edhe i kom parë do faktor, do sende, do përparime shumë të mëdhe të repsacioni Shqipëris një paspari, undje shqiptare e repsacioni Shqipëris, e cili repsacion arritit të fiton 3 medaljet të arrit. 3 vendet para, unë e pash do qunë atje, do mundësat të cilët kanë një farë kapacitetit të madhe dhe ata i presim videt e arshme dhe medalje olimpike. Pushtojnë majët më të lartë atë mundë. E tash do të përmendi vetëm Paris Karepi, i cilin në kategorinë e rëndë, një mundë superior që ka pash ati unë, i cili me të vërtet, në gjëse vazhdonë me këtë potencial, a i do të arrije shumë dhe do të atë mundë. Mi po, kur i pita ato se qëfar kushte ka si këtu, ato më befasu. Ato unë e se kumë pritë se një federat ose një shtetë shqiptarë, se ato nuk i kanë punë pak ma mirë se me. Standardet gjëmë të mi po, një mundë që ka botë kampion i Shqipërisë atje, gjdo mui i ka ka 300 euro rok. Bështetje financiale më njëherë. Po, nga Komiteti Olimpike dhe Federata e Mundjes. Pash me bashkëpunim me komunë. Êshtë një stimulim mirë. Stimulim, ashtu është, se të rrimë shtremë të të folim drejtë. Nëse nuk e stimulon mundësin të vërtet, është mëkat të kërkosh në dërëzikate nga i. Ashtu është. Zëti Imer, gjdojrë kër kemi zhvilluar intervjist me ju, gjdojrë kemi përmendur një faktor i rëndësishëm, pa bazament material vështirë sot të arrihesh edhe aqë më tjetër të kërkosh rezultate nga mundësit e klubit në fjalë, për të klubit për të cilën flasim. Është mirë, pikërisht sot komuna ka ndarë një ndihmë simbolike, besojmë se nuk do të mbetet me kaqë, por ajo me kalimin e kohës do të vjen e do të rritet, edhe më tepër unë besoj se kjo është për të përshëndetur, por jo edhe për të mbetur aty
ku vetëm ka filluar me një fjalë. Besoj se në të ardhmen ndihma do të jenë shumë më të mëdha dhe ju do t'ju aftheni me rezultate. Unë e them publikisht se si antar i klubit Mungjes Liria, asnjëherë unë s'kam përzier miqësinë private me miqësinë. Për mua klubi Mungjes Liria është gjë e shenjtë, është një shenjtore e madhe ku unë nuk guxoj në asnjë mënyrë ta them diçka çka zemra ime nuk e thotë. Edhe do ta them, do ta cek, se prej fillimi, se jam unë kryetari i klubit Mungjes Liria, prej dhjetorit të vitit 2017, asnjë ndihmë materiale deri sot, ditën e sotit, sonte kanë dhënë një shenjë edhe kanë dërguar drejt ndihmë materiale në kontën e klubit Mungjes. Tani është për ta përshëndetur. Po, është për ta përshëndetur edhe se ne jem element reprezentatues më të mëdhenj të komunës tonë të popullit. Fitoret tona nga dhënimet tona nuk janë tonat personalisht, janë të popullit edhe janë ushqim shpirtëror. Po, ne jemi krenari kombëtare, ne vjetë kishmi 40 vjetorin e formimit të klubit Mungjes Liria. Aty u cekën me gjithë emisionet, me gjithë ato dokumentacione, me gjithë ato dëshmit, se ne jemi krenari e kombit. Edhe krenari e kombit ton nuk ban të jetë jetim, në mbet jetim. Me qofë se ne nuk kemi mbështetjen, se ne nuk kemi organizatë produktive, ne nuk kemi fabrikë, ne s'kem komarë, ne nuk bëjmë tregti. Si klub, ne nuk bëjmë tregti. Ne kemi nevoj për ndimin edhe mbështetjen e institucioneve. Institucion kryesor këtu në komunën tonë është komuna Çajër. Komuna Çajër, unë i falemëndroj për zemërisht, Zotit Izet Mexhidi, i cili ka qenë njëri ndër themeluesit e këtij klubi, i kësaj sale sportive, më falni. Edhe ai e ka dhënë maksimumin këtu që kjo pallak të ndriçoj, kjo korpor të rritet. Derisa ishte kryetar edhe ka bërë atë. Edhe e ju pademi, një njeri i mrekullueshëm, një njeri i cili shpirtërisht, familjarisht e don mundjen edhe ka përkraka këtë anët. Edhe ka dhënë maksimumin të abonat. Edhe kryetari aktual, zotri Visarganiu, të ka vazhdon të tradu. Zotri Visarganiu, i cilin a ka premtuar neve të gjithë ato kushtet, ato mundësit, ato mirat materiale me të cilat janë bazament i egzistimit të klubit. Por edhe për sukses. Po, edhe për sukses. Neve amanetin ja kina qumë vend, Visarganiu. Edhe ja kumë dhënë besën se kam e bon. E ne e kina bon, që të janë rezultatë? Krejta më të mjerë, rezultatet të cili asë një klub nuk i ka këto. Sigurisht. Bile për momentin. Për momentin nuk ka. Ne jena ato që ka, ne kemi të pesin në Evropë, ne kemi dytin në Evropë, pesin botë. Në botë. Ne kemi, ne jemi fitusi kupës Maqedonisë. Ne kemi kampion balkanik, jemi nacion ma i fort në Balkanë. Për mundësa. Ja, në Sarajevke për kadet, ja këtu edhe në Tiranë. Për gjitha këto. Tani, janë argumentet valide dhe unë besoj se është i minimal. Tani, mbështetjen financiare deri tani me kanë dhonë mu 3 veta. Zotri Bashkim Rexhepi ka dhonë 50 euro. Ka qu në kontë, asu në parendorë smarë. Asë njerë parendorë në morën vetëm. Në gjiro logaria atje. Nuk dojmë a parendorë, në që një gjiro logaria e keni atë. Dyti e ka dhonë Haji Jusufi, euro Berza, këmbimorja, Laja Bov Gjenet, dë një ajret, 500 euro. Fundën e erë për ndërtimin e fushës së sportit, cila për fatë keqin nga katastrofa natyrore, na e nërëzoj atë, ne kishme një mburim e egzistenze nga atë. A i dha 1500 euro, zotri fatë mjerë e temi, imi fanëm dhërus. Zotri Shalaj ashton, këtë pasurin që e ka, se e ka dhonë me një vend të duor, e ka dhonë me një organizatet cila gjithmonë, historikisht, nga formimi, dheri sot, ka dhonë me mishën me zemën, me shpirt, u ka mundu që të kryon vlera kombëtare. Zotri Merë, falë për ju ndërprej, e përmendët fushën sportive, është gjendje të ruinuar për momentin dhe dëdohet një bazament, dëdohet një injekcion material kështu, për të asilë në situatën e më pashme. A do t'ja dini, apo prapë do të nëvarin nga dikush tjetër? Shive, një burim i eksistenci. Oshë, berim i eksistenci. Ajo në ka një mu. Ne me një bisit me për mu kryetar i famë shumë i zetë me gjithi, një kryetar i cili kalon, u ka shujt me shrenjat harta në historinë e klubit Mungjes Liria. Atë kush e haron, zotin dëronë.
Ajna ka pat premtu mu e Betim Vrenezi se do të abon dhe të ndërton këtë fushën e sportit. Dhe nga ja fushën e sportit ne do të kemi të mira materiale, që edhe mos i bezdisim që ditë beri 100 euro shkojmë Veles, beri 50 euro shkojmë atje, se në duhun për benzin edhe për një sendviç, jo më shumë. Edhe kur kemi biseduar atë na ka premtu. Edhe ai e boni sigurat në fund edhe i çiti trak edhe i paguaj ti kredit. E mbloj ato UD si boni sigurat e boni. Ai shkoi, mos i shkoi aty, mbas 5-6 muajve, si thën Kakatonian, dhijen ton aty fugarojës më të madhe ja goditi rufia. Na e mbyti, na e goditi, tu edhe na e zroja. E ne që 6 muaj s'kemi... Do të gjinden. E tani, i kum lutën, i kum lutë kretë, kanë këtë anët, këna bo apel. Kush në mund me në ndimu. Edhe kur e kumë pasë, kush nuk ka ndimu e, jo valoj, dhe ndimu e une, vetë. Edhe kumë thonë që vetë kam e bo dhe në fund, edhe një, me një plan, dikun, për me 20.000 euro, për afërsi 25.000 euro, do t'ja abu në pijepit e, vetë. Parët e mija, unë e veqë shumë, që këtë ndjenje, se në lo, nuk mu i me lo, nuk mu i me e paqë, për këtë fushën, kanë ndimu e, zotri, Fatmiret e mi ishtë deputet, njëri shumë i madhë, një patriot, një liri dashës. Unë i thomë liri dashës e liri është liri. Kush e donë lirina është liri dashës. Një liri dashës i madhë i cili, tha me fjallën e pare i qitje dhe e boni. Jo se e tha, se këtu po kishë shumë dalim, unë i gjatë ku nuk jetoj këtu. Ne i në mësun kone për pashme kër e këna folë një fjallën e këna vdekë për fjallën. Deri në fund e këna quë. Mi po tani ta thot fjallën, kur ta shof njëse këtë qëtërsatë. E a njëri e dha fjallën, në tha po edhe e bori. E, tani, 1500 euro, ketër kush nuk bon, kur kush nuk reagon, e tash, në biseda që kam me, e ju pademin, i cili njëri, i do me shpirte me zemër sportë, njëri i cili ka qenë dhe kryetari i klubit futbolistik Shkupi, njëri i cili për jetën të ima është një, që ka dëshmu jetën me veprat e ti. Me fjallës nuk me besoj, veprat. Veprat e ti janë bash me izet, me gjithin janë... Veprat janë të nëjë së vërtetës. Janë kolos të mdhenjë të një ndime që ka i për sportit edhe mundjes në Shkup. E tani, ato nga kam premtu se të nëndimoj maksimalisht, edhe unë e thomë, mirë, ato kam premtu në regula, unë i kom siguru ato paret mija, i kom da ga buka e gojës, i kom da, edhe ato unë do të bëj. E kush më ndimon, dhe dëshmon vetin së është njëri, që është liri dashës dhe që është njëri i cili është me të vërtet e donë poplën e vetë dhe e donë vlerat se ne unë e kam premtu, e kom thonë edhe në ditën e kremtimit 40 vetore, e kom thonë shumë në emisionet të e unë do të bëjat që ka mujtë që është në ingerencat e mirë unë edhe e kom dimu, edhe para jopë, nuk o problem. Mi për në qëfë se unë e kretë vete, bëjë edhe, kretë vete apë, unë e vetë. Atere mu më vjenë bare se si nëjësë, që këtë thëmë, ku shë janë ato atje? Që ka bëjnë ato? Unë e duhe dhe ative për këtë vajipin, kanë mundësi, unë i apë rrasë që ato të ndimojnë, ja, dhe të ndimojnë. Kur të ndimojnë ato, ato do të arsjetojnë edhe do të dëshmojnë vetin karakterin e tyre. Se janë në shërbim të interesave të konë. Nuk kërkojnë nga ato të japim pare gjepit privat. Ne të japim pare shtetit, pare të ektive tatime paguësve këtu. Të më thonë, ato pare të ti dajnë edhe në të najapim korekt. Kretë sportet në të ndimojnë. Mi po, ne ti veqojmë pak kush janë ato sportet të cilët kanë bë krenari kumëtare. Të bëjshë të kampion olimpik edhe mësë jeshë krenari kombëtare, qëfar drejtësi është ajo? Qëfar fjale, qëfar lavë është ajo? Të bëjshë kampion botërore mësë jeshë krenari kombëtare. Ja këtu janë kampionat botërore. Sto respekt për rezultatët të cilat u arritën vitin 2018. Zotë Junet, me një fjalë, vitin 2018 ishte krenaria mbarë kombëtare në Maqedoni. Pikërisht nga kjo palestër do të përmendën dolen vicekampion evropian, kampion balkanik. I pesti i botës, vërtet janë rezultate këto për të krenuar. Pastaj ishin tri organizime të jashtë zakonëshën në mesin e tyre, edhe kampionati botëror të cilin dhe përmër. Qka tashit të tje, viti 2019 është paraneshë? Qka në apret gjatë këti viti? Nga se Olimpiada është shumë afer, shumë shpejt ka në një vit, dhe vjen vera 2020, kur të gjithë siti kemi të drituar nga kërë qëteti japonesë. Tokio ku të gjithë ndrojnë të kemi një enorm olimpike. Po, tani
kur ti marë parasysh dhe kur ti shofsh kualitetet e këtive mundësave që të re tani kanë bërë rezultat të madhë, ne kemi një ndër talentat, një ndër atat të cilët presin armërit të shkërqyshme, Besir Alin, mi po ajo është edhe për e vjetë akoma i vogël, i ri është shumë edhe nuk e ditë rinë toki ato të mërinjët e shkërqyshme, së mundës se si vitët, mi po ne kemi në djallë shumë të që më ka befasu mu, krejtë, një farë djallë, një djallë i shkërqyshme që punon në atë ditë, unë i kam ato shpion të mi që më tregojnë se që ka ndodhë gënde, edhe a i cili jep maksimumin që ushtron 3-4 vjetë, vëndë të rrishme, shpirë dhe me zemër, të rrë një fati veseli, i cili në arenat dërkomtare u ka të regu shumë trim i madhë, puri madhë, edhe a i në kampionate botërore shkon fiton mongoles, fiton bulgar, fiton turqë, që janë me një karierë shumë të shkurt, po, i cili është kandidat potencial për lojrat olimpike në Tokyo 2020. Me po për të shkua atje du të me bo normë. Në që fësa a i vazhdojnë në këtë tempo, edhe pak përmirësot pak në aspektin teknik, të përmirësot, të ushtronë pak më shumë në njohjen e taktikës edhe teknikës, po ashtu ato të bëjmë punë trenerë dhe vetë, edhe mbështetje pak materiale. Mbështetje, unë muj edhe vetat, mësta lusë kërkuj, mësta bezis kërkuj. Mi po është e pa drejtë, unë e sekretar në që se vetëm një favorizoj. Nuk kam dëshirë, dhe asë njerë njëtë në time, s'kam vequar njerës. Në që se e marë vetëm atë, nuk du të ajithënoj që tërkuj. Nuk du të bëjt dalime në atë. Unë e kamera bashkërish kretë në, kush ka mundësi, kush ka ingerenca, kush ka dëshirë. Që janë shansë më e mirë për të ndimu, më e bërë se vabë, ma shimë me dhe, shansë më e mirë se e kena tash Fati Veselin, edhe do të gjemë tjera, të pikërish Fati Veselin, i cili ka potencial jashtëzakonisht të madhë, u ka dëshmu në arenat ndërkombëtare. I u gëzuam të gjithë vendit të pesë në botë. Po, e njerë cekë, i hiki për pak medalje bronzë. Shumë pak. Përpse? Se po ta kishmi ndimuar me atë, po ta kishmi përkrarë si duhet, po ta kishmi favorizuar si duhet. Unë ju garantoj sa i merë medalje botërore dhe evropiane. E garantoj, i madhi menta Saraj Begu e thonë dhe një fjalë një kohë. Në qovë sa i nuk merë, në qovë se ja bëjmë në kushtet edhe i ashojmë kretë dhe plan programet të i plëtson si duhet, unë te ure gurit do të ksej prej në altë, ama jo në ujë, në beton do të ksej. Edhe unë do të cimë beton, në që se nuk e bon që qatë. Mirë, po du të mja plëtsu kushtet njerë, du të mja adhon shansët, du të mja bon, sigure sëfri ka hije, një sportisti, po. Edhe ajnë i këthen rezultatet, edhe ajnë do të abonat. Nuk është fatë në mishti vetëmi, ka edhe tjerë? Po ka shumë, ka edhe shumë tjerë, mi pa i veqohet nga të rezultatet që a i ka. Mos flasin thash për Besir Alilin, i cili vetëm tani është dyherë kampion balkanik, është nën kampion evropian. Djali është shkëllqyshëm, është talenti madhë, është punëtori madhë, ka dëshirë edhe zëshmëri, krita i ka, është i menqër, është gjali mirë, është nëzënsi mirë. Mi po ato djem, ato duhet të përkrahen. Pa përkrahen morale, financiare, institucionale të themë. Institucionet tona. Ata të cilin ne i kemi vequar edhe kemi zgjedhur atje, ato duhet me kujtu se për qatë janë atje, zotri sami. Në që se ato atë nuk e bojnë, për mu nuk janë njerës, që apë të se thëmë tu. Dashnë të idhënohën, nashnë të pajtohën e shkudohën. Baba jem, vla jem me konë atje, unë të të jadhëm qëto fjallë. Unë e visar ka të një, unë e du shpirtri shumë. Baba i vetë ka qenë arsimtari imi. Ajo është kryetar komunë, ajo është baba jonë. Jënë një familje dhe sportive. Ajo vetë o sportive, ajo e din shumë mirë metodat e sukses e zhvillime e sukses e të sportiste. Ajo nuk qovë se neve nuk nga përkra. Ne nuk jemi një institucion, unë jam kryetarë të. Unë më një këtë bota për se unë një hak njëri sa për njerë. Unë e këtu në qësë si kryetarë, unë asë njerë s'ka me pas shansë kër kush një ojrë të prekë. Që këtu se unë jam këtu. Qa nuk e shohë unë, nuk di. Qa punodhë më shpinës teme, nuk di. A më unë e sa jam këtu, asë njerë kër kush një ojrë s'ka me. Pse e bëj këtë? Unë e bëj këtë, vetëm për një dëshirë, e bëj që ki popullë në të vjetjesohet, të ngrijet.
normalisht. Unë jam zënësi i Ajrushtinanit, i Mentas Allajbegut. Unë e kumë përjetu, po unë e kumë përjetu, ato i kanë qenë njerës të cilët kanë rizikuar familjet e veta, që të angrinë vetdijen, të angrinë vlerat kombëtare tona. Që ne të dikund të jemi dhe të egzistojmë dikund. Për atë arsye, unë i lusë ato. Mos të korritën para popullit, mos të korritën para njerëzve dhe para këtij populli. Po ne si qert, asa kanë mundësi. Nuk kuptohet. Mundësit janë këtu, e kanë mundësit, ja këtu, ja ku, ja që këtu, ja ku. Ku tjetër? Hajde të, ne vetë kemi qenë në 50 vjetorin e fundit, 60 vjetorin e fundit, më thën tash se di bash tamam, që ne kemi thonë, na lëni pak, neve mundoni klubin e Shkupit të futbollit ta ngrim nalt. Neve na haroni pak, vetë ne. Mos na ndihmoni çash shumë, neve ndihmoni ato mos ti ngrithim. Mirë po, fatkeqësisht, mos në shmon ato të futbollit. Deri në Kriva Pallang, edhe deri në Antelezit edhe aqë deri në Qafasan, në Qafane. Më shumë s'po mujnë ato. Ne jemi ato ambasadorët më të mirë të kombit. Ne jemi reprezentuesit më të mirë të kombit. E kemi dëshmuar me vepra, me fakte, me argumente. Ama në qoftë se ato neve na alon shkalojnë, në qoftë se ato neve na lënë anësh, edhe nuk na ndihmojnë, nuk na mbështesin, atëherë do të mbajnë përgjegjësinë e turpit të tyre. Do ta kenë turp për së jeta. Unë e tham aptas edhe nuk jam njeri që e dham në për çajtore, në për çajqëllica këtë punë, në për kafe. Unë e dham aptas edhe aptas do të kem çu. Unë jam i bindur se ata do të gjejnë gjuhë për bashkët, do të ndihmojnë klubin e Mundjes Lirie dhe ne do të krenohemi me rezultatet dhe me klubin e Mundjes për cilin po flasim, klubi cili ekziston mbi 40 vite, klubi cili na ka sjell shumë suksese, por edhe afirmim anë këtë botës. Unë besoj se ajo rrugë... Besoj dhune, unë i njof njërë... Ajo rrugë mërisërish, po të troket në dhe. Unë i njof ato si persona e di që atë janë patriot në zemrë, atë janë njerës të cilët më shumë e dojnë poplën e tyre. Unë i njof ato shumë mirë për qatë dhe kam pasë për krajen. Unë e dini shumë mirë se jam një njeri cili rjedh nga një organizat patriotike të cilët e kemi mbështet me shmyte e zemër, të cilët e kemi riziku jetët tonë, e kemi riziku pasurit tonë, që të vindë bërën të një liri komtare. Liri komtare është këtu. Ja, kjo është liri komtare. Kur kjo liri është e fort e mirë, edhe dele dhe para botës i tregon, ja ku jemi ne. Se mundja është një sport luftara ku të regon edhe afsi fizike, edhe mentalitet e një kombi. Edhe ne dalim edhe fitëm kampionat botëror, kampion olimpik bomi. Edhe neve para këtë botë thëmë ja këtu. Mas pari do të rritët emri tyre. Do të rritët emri i kombit tonë. Do të rritët nami i jonë. A i botë për të mirën tonë. E tash do të argjohemi, po do të argjohemi. A me nuk jemi në sport sport tenisi ose në sport automobilistike të Formula 1 që ka e në ato kërkojnë shumë. Ne me pak arim. A me që ato pak në afroni e lutëm. Pak në ndimoni, institucionalisht, në përmet institucionet, jo në bitë pazar, jo onësh, jo kështu me qeba pa mesen. Ja kemi gjërë dhe gari, kemi struktura, ja hi ke këtu, po, ku i kemi njerëzit tonë dhe ato, edhe libri përgjësip nga ne. Direk nga mu, përgjësi, jo të këtë, hajde një mërë të ku i jeti, qka polë, ku i kjo, pse kjo zboni përgjështë nuk ku janë përmtimet me një fjallë. Po, edhe unë jam e cili i dalë se i punës në krye. Edhe unë jam përgjësi para zodit, para popit, para gjyqit, para ligjit, ku të dush? A ma përmba, mësi mësë nga përmba, ishë unë nuk s'kam përgjësi. Zotrinë, kisha kënaqësinë që sërish të kisha misafir, zdër jam i privilegjuar për të kemë pranë, dhe kur zhvilloj intervista me ti, unë besoj se asnjëherë nuk kemi qenë më afër që Mundjes t'ia kthejmë namin dhe famën të cilën e gëzonte dikur, dhe përmes klubit të Mundjes Liria dhe sukseset të cilat e arrinin Mundësit të saj na njohu Ballkani, Evropa dhe bota. Unë besoj se nuk kemi qenë asnjëherë më afër sërish të krenohemi me ato rezultate. Besoj se ju mbani një përzisht madhe dhe jeni optimist edhe ju në këtë plan.
Po, unë kërkoj pak ndjes falje se jam pak emocionuar në mënyrë emocionale, i kam shprej këto mendime të mira. Nuk kam qenë kështu emocionuar sikur sot, pasi që me të vërtet të sende u kam bush ai pusi pak më shumë me ujë, kanë nis pak më derë, po inshallah. Po, faleminderit shumë, unë i përlemdroj ndihmën që na e kanë dhënë sot, inshallah vazhdojnë çashtu, inshallah vazhdojnë që gjithmonë të kemi një absolutisht, edhe thon me sinqeritet më të madh se të gjithë ato angazhim, që ato mundë shka i bëjnë ato, ne do t'ja këthejmë një 100 herë më shumë, jo 10 herë, 5 herë, 100 herë më shumë, edhe ta dëshmojmë se me të vërtet ne jemi ata të cilët do të jemi. Falemderoj edhe juve si ekipi televizionit Maqedonisë, jeni artu edhe angazhoni për neve, gjithmonë na përcjellni në ditët më të fshira, në momentet ku jemi edhe më të gëzuar, edhe më të dënuar, jeni pranë neve dhe ju falemderoj për zemër. Do të jemi çdo herë bashku, unë të falenderoj nga zemra për intervistën, shpresoj në rezultate. Faleminderit. Pra, shikues të dëruar, ishte kjo intervista me presidentin aktual të klubit të mundjes të Liria, zoti Imer Kadriu, i cili me arjen e ti ka bërë shumë dhe në radhët e kësaj skuadre besoj se do dalin sërish mundës të njohur, mundës të cilit do të afirmojnë popullin, do të afirmojnë kulturën dhe do të afirmojnë popullin tonë si një kënd me traditë sportive, veç më skuja në pyetje sportet luftarake. Natën e mirë, se dërëmi në programit të.